Dhe Tirana priti këtë javë forumin për të ardhmen e turizmit të qëndrueshëm në Shqipëri të organizuar së bashku me Organizatën Botërore të Turizmit. Pritshmëritë e vendit, bashkimin e një ofertë turistike rajonale, nevojat dhe mundësitë për investime, por edhe sfidat ishin në qendër të diskutimeve. E për diskutuar më shumë se ku ka arritur turizmi shqiptar dhe sa larg jemi nga objektivat, në ditar sot na bashkohet në një bisedë producenti për ekonominë aty CNN, Angelo Haruni. Angelo, për ta nisur fillimisht me shifrat e turistëve, pavarësisht rritjes së kënaqshme vitit të shkuar, sa larg jemi konkurrentëve? Atëherë sigurisht që së pari tani analizojmë me shifrat. 7.54 milion është bilanci zyrtar për vitin 2022. Kemi, le të themi, kemi humbur diçka nga pandemia, do duhet që të ishim pak më lart, edhe pse duket sikur është një trajektore e drejtë, por nëse marrim vetëm analizë dy vitet para pandemisë, 2018-ën dhe 2019-ën, kishim një rritje relativisht fort, 5.92 milion nga 5.11 që ishin në 2017-ën, po ashtu edhe 2019-a pati një ecuri shumë të mirë, Pastaj 2020 dhe sigurisht na çoi pak a shumë vetëm në turizmin patriotik me Kosovën edhe turizmin e brendshëm, po thuaj se asnjë huaj me përjashtim të vetë shteteve që lejohet që të hynin që vinin gati me tampon, dhe më pas 2021-shi një rekuperim i dobët dhe 2022-shi 7.54. Pra kemi humbur relativisht pak. Por tani kemi një objektiv prej 10 milion turistësh dhe kjo është për ta bërë Shqipërinë, le të themi, edhe lider rajonal. Me 7.54 milion turist vitin e shkuar Shqipëria renditet më mirë se sa gjashtëqia e Ballkanit Perëndimor, pra sigurisht jemi më mirë edhe se sa Malizi, vetëm 2.18 milion turist, por nga ana tjetër, nëse krahasojmë me të gjithë, le të themi, Europën juglindore me cilën synojmë që të krahasohemi në vijim, jemi relativisht larg. Për ta nisur me Kroacinë, 15.3 milion turist që priti vitin e shkuar. Dy fish dhe madje të gjitha vendet e tjera me përjashtim të Shqipërisë kanë pasur një rënje turizmi. Akoma nuk kanë rikuperuar nga pandemia. Që do të thotë që nëse Kroacia nuk do të kishte pasur pandemi, sot mund ishte lehtësisht edhe në 17 milion turist. Ndërsa Greqia për shembull 27.8 milion banor, ne ndoshta krahasohemi me një ishull të Greqisë në termat të turizmit, jemi pranë Rumanisë edhe Bulgarisë në termat turistësh, 10.8 dhe 11 milion turist, ndërsa Italia që është lider tashmë Europian, pse jo botëror i turizmit, priti 50.52 milion turist vitin e kaluar. Pra, kemi ende rrugë përpara, jemi gjithë mirë krahasuar me rajonin, por sërisht edhe krahasuar darg atyre që mund të kemi edhe si objektiv. Edhe si konkurent direkt, sepse jemi midis Italisë dhe Greqisë dhe kemi një diferencë konsiderueshme. Dakor. Këto 7.5 milion turistë që vizituan vendin tonë vitin e shkuar, të përkthyer në vlerë monetare me aq sa shpenzuan gjatë qëndrimit të tyre në Shqipëri, ku arrim? Atëherë, duhet jemi të kënaqur 2.84 miliard euro vitin e kaluar. Një shifër shumë e madhe edhe se sa 2021-shi, 1.91 miliard. Pra, gati një rritje pothuajse 1 miliard euro për një herë të ardhur. Dhe aspekti i dytë pozitiv është që shqiptarët, ndoshta prej krizës, ndoshta prej realisht dëshirës për qëndruar në Shqipëri apo të ardhurat e pakta, shpenzohen vetëm 1.77. Pra kemi këtë diferencën me ngjyrë të kuqe që tashmë po vjen të theksohet. Turizmi në Shqipëri, jo vetëm çka kishim rritje, kemi edhe shumë shqiptarë që dalin jashtë, në këtë rast janë të ardhura që kanë mbetur realisht në vend. Dakor, dhe nëse bëjmë një analizë, nga vinë turistët në Shqipëri dhe cilat grupe synojmë ne? Atëherë sigurisht që kemi marrë në analizë kryesisht të dhënat që nxjerr Ministria e Turizmit, i ka për 11 mujorin, pra deri në nëntor, por përgjithsisht në këto shifra do të mbetemi. 177.000 vinë nga Amerika, 28.000 nga Azia dhe paqësori, 42.000 nga Lindja e Mesme. Dhe me këtë heqim gjithçka që nuk është Europë. 80% apo mbi 80% ngelet në Europë. Pra e shohim që pjesa kryesore e turizmit në Shqipëri janë të përqendruar në këtë zonë. Me Kosovën që patjetër kryeson me 3.084.000 individ që hyn në Shqipëri vitin e kaluar, hyrje më saktë ta quajmë, pasi është ndjeshëm më pak se sa numri i shtetasve të Kosovës, nga Greqia 431.000, nga Italia po ashtu 561.000 dhe së fundmi edhe Maqedonia, edhe Malizi kanë pashtu shifrat konsiderueshme. Vinë për shkak se janë pranë Shqipërisë, shumë vende të Ballkanit Perëndimor nuk kanë edhe daljen e det, dhe natyrshëm Kosova për shembull vjen në Shqipëri, nga 2024 do ta kemi pak vështirë, duke qenë se nisi edhe liberalizimi vizave, nëse do të jenë pikërisht në të shifra,
pritet që të qëndrojë gjithsesi turizmi patriotik edhe për shkak të ofertës relativisht të lirë. Por Shqipëria synon më shumë se sa kaq. Synon tregjet kryesisht të Europës veriore dhe asaj perëndimore. Për momentin Gjermania ka pasur një rritje të konsiderueshme, 180.000 vizitor për gjatë vitit të kaluar, po ashtu kemi edhe detaje nga Britania e Madhe, 157.000, apo edhe vendet nordike, Suedia 40.000 dhe Norvegjia 20.000 turist. Presim që këto kategori të vinë më shumë përgjatë vitit 2023. Pati tentativa në 2018, kryesisht ata që mbetën ishin polakët, që janë edhe ndër grupet kryesore sot, 167.000 turist, por sërish Shqipëria nuk është në destinacionet kryesore. Nëse në Poloni jemi në top 10-en e atyre që prenotojnë një paket turistike, pasi bashkëpunojnë edhe me bizneset të ndryshme kryesisht në zonën e Durrësit dhe Golemit në Shqipëri, ka nisur tashmë edhe Ksamili, ndërkohë që vendet nordike nuk kemi ende në destinacionet e preferuara. Pritet që ta shfrytëzojmë. Ose jemi si vend tranzit për të shkuar në një vend tjetër. Praktikisht shfrytëzohet shumë oferta ballkanike, veçanërisht nga britanikët që nuk vijnë kryesisht për bregdetin, por vijnë për pjesën e maleve, për hiking, për alpinizëm dhe kalojnë edhe në Kosovë, edhe deri në Malin e Zi. Dakor, pra jemi përsëri tek qëndrimi në Shqipëri, një fundjavë apo thjesht 2-3 ditë. Krahasuar me të gjitha vendet e tjera, nëse Kroacia ka 17 apo 15 milion turist, ka 22 milion net qëndrime. Shqipëria ka shumë më pak se sa aq. Një pjesë është informale sigurisht, por numri real i net qëndrimeve në Shqipëri është i vogël. 3.3 net është qëndrimi mesatar për një turist në vendin tonë, për ata të cilët pushojnë. Një pjesë janë tranzit, siç e the edhe ti. Dakor. Dhe meqense ne e nisëm edhe me forumin e turizmit që u mbajt në vendin tonë. Objektivin e tham 5 milion 10 milion turist për 2023-shën për të kaluar dhe rekordin që vendosëm një vit më parë. Megjithatë, kemi jo pak sfida përpara. Sidomos këtë vit sfidat do të jenë të shumta, duke nisur nga gjendja ekonomike. Flasim jo vetëm për gjendjen ekonomike të Shqipërisë dhe të shqiptarëve, por edhe të gjithë Evropës në tërësi. Mund të jetë një avantazh, siç ishte në 2022-shin, në fakt i çmimeve të ulta, të paktën në mediat britanike ende kështu reklamohet. Pra kjo mund të jetë edhe një aspekt pozitiv për Shqipërinë, por do ta quajmë sërish një rrezik, nëse do të ketë para një individ huaj për të ardhur për të bërë pushime në Shqipëri, nëse do të ketë një kozgjatje më të vogël, nëse do të dojë që të shpenzojë më pak. Së dyti kemi listuar rritjen e kostove. Flasim për ushqimet, flasim për akomodimin, por mbi të gjitha edhe transportin. Nëse vinin veçanërisht spanjoll vitin e kaluar mbi 20.000, ndodhi sepse kishte linja direkte ajrore që mund vije low cost drejt Tiranës dhe qëndronin në Tiranë. Këtë vit shtrëntimi i ndjeshëm është i dukshëm tek linjat ajrore dhe mund ndikoj veçanërisht tek këto kategori turistësh, si edhe polakët, të cilët vinin prej çmimeve të ulta. Mungesat në staf pastaj sigurisht që vit pas viti evidentohet dhe ngrihet gjithmonë edhe më sipër si një problematik. Dhe tashmë jo vetëm në numra gjetja e stafit, siç ishte vitet e kaluara, por edhe trajnimi i tyre, saqë bizneset këtë vit po fillojnë të mendojnë që në mars dhe që në prill për rekrutimin e këtyre punëtorëve. Ka kamarier, shefa kuzhine, kuzhinier të thjesht ndihmës kuzhinier, të cilët tashmë janë në zonat bregdetare për t'u trajnuar. Kur nis sezoni? Sezonit zyrtarisht mund nisi nga fundi majit, kur vinë edhe këta turistët nordik të cilët preferojnë temperatura jo shumë të nxehta, por ka nisur për një pjesë të madhe e bizneseve që e kanë marrë seriozisht, ka nisur trajnimi i stafit. Kapacitetet pritëse flasim sepse vitin e kaluar e pam nga bumi i turizmit edhe në 2021-shin ishte, patëm edhe Conference League-ën në Tiranë, ishin pothuajse të zauruara të gjitha kapacitetet pritëse. Dhe Shqipëria prej pandemisë ka humbur kohë në këtë aspekt. Dua të rikujtoj për shembull që nëse nga 2017 a kishim 53.000 shtretër, në 2019-ën ka përcyem në 87.000. Pra ishte një rritje e konsiderueshme, por prej pandemisë patëm një rritje gjithmonë më të vogël, 95.000 dhe 98.000. Ka pasur leje për leje ndërtimi për hotele, por sërish do të kërkon një kohë relativisht të gjatë dhe do të shohim se sa do të jetë realisht mungesa në kapacitetet e pritse këtë vite. Dhe së fundi në dy le të themi sfidat e fundit që kemi listuar, shtrirja gjithvjetore e turizmit. Flasim që akoma 66%, 2/3 e gjithë turizmit na vinë në pjesën e Korrikut edhe të Gushtit kresisht, edhe në pjesën e Bregdetit, pak preket Tirana kryesisht përgjatë vjeshtës edhe pranverës. Dhjetori ka vetëm një javë apo një dy javësh të cilët presim turist, por kemi përveç kohës së shtrirjes në muaj, kemi edhe shumë lloje turizmi, që nga turizmi kulturor, turizmi i bardhë, ai dimëror, të cilët në Shqipëri ende nuk po gjejnë zhvillimin e dur. Vetë shqiptarët ikin në Kosovë për turizëm dimëror apo në Malin e Zi, ndërkohë që do duhet të ishte
për një vend me këto objektiva si Shqipëria, krejt e kundërta, të vinin ata në Shqipëri. Dhe së fundmi zgjidhja e problemeve të vitit të shkuar, patën probleme që nga le të themi transporti ujor me rastet e vdekjes së vajzës së vogël në Potam, pashtu edhe shumë problematika me plerat, me infrastrukturën, me bërjen gati. Kemi edhe zgjedhje përpara nëse do të jenë gati apo jo. Kemi pas problematik pikërisht me sezlongët dhe këtë vit do të ndryshojë raporti. Nga 80% me 20% në 70% me 30%, shumë konflikte duket se do të hyjnë midis privatit edhe shtetit, po edhe privatit me njëri tjetrin. Dakor, Angelo, faleminderit. Objektiva të realizueshëm atëherë, duke marrë parasysh të sfidat e turizmit, nëse flasim për paktën pritshmëri për 10 milion turist? 10 milion turist ndoshta në 2023 është optimist, por 2024 patjetër që shumë i realizueshëm. Dakor, faleminderit Angelo.